بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة وسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله عز وجل فلندرويم أتم مذرويم وتم بريتين ديم ذا فالي كرقويم فلوسم الله نمذروار شفي براتنا تبرانان مقاطتنا إفال فلوسم الله جل وعلا شنبن نقا بنورة جنيتت Lavdatat bekimet e Allahut, salavatet, selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar, kemi folur në takimet e kaluara rreth pozicionit ton këtë muaj të bekuar dhe kemi përmendur se ne jemi në një gardh të madhe dhe kemi përmendur se çfarë duhet të ketë parasysh një besimtar për gjatë kësaj gare që del në fund fitimtar. Pas asaj që kam përmend, dëshiroj që sot me lehen Allahut Azza wa Jall brenda pak çasteve të jetojmë me imamin e garuazve, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se si ishte ai në muajin Ramazan. Çfarë bënte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në muajin Ramazan? Si i kishte ai raportet me Allahun Azza wa Jall këtë muaj, që të shohim ne për sa afër me sa ai që Allahu e ka bërë mostër, model, shembëtyr për neve, si ishte ai në këtë muaj? Nga se sot për shembull muslimanët mund të ndjekin versionin nga më të ndryshme të muajit Ramazan. Dikush thot kjo është më e mirë, dikush thot kjo është më e pëlqyer, dikush vëllon po kam qef më shumë kështu, dikush më shumë qef kështu tek kështu më radh. Ndërsa ne duhet që gjithmonë të referohemi figurës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se atë çfarë ai bënte dhe atë ai çai vepronte dhe në mënyrën që ai sillej dhe atë çai e fliste, të gjitha ato Allahu xhelleu ala i ka bërë model për neve. Prandaj Allahu xhelleu ala dëgjoni këtë ajet madhështor në surën Ahzab. Në surën Al-Ahzab Allahu xhalla wala thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha katira." Allahu xhalla wala në këtë ajet përmend dy çështje shumë të rëndësishme. E para është: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Pa dushim se ju e keni shembëltyrën më të mirë, modelin më të mirë, më të përkryer tek i dërguari sallallahu alajhi wasallam. Kush është modeli jon? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Andaj tek ai duhet të shikojmë se si është sjell, si ka dhuru Allahu xhallahu ala, madje si ka flajt, si ka pushu dhe gjitha punët e jetës përditshme si i ka kryer Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Qase Allahu xhallahu ala po thot, ju e keni atë shembëltyrë. Po nuk mund të bëhet shembëltyr pejgamberit ose për çdo njeri. Nuk është e mundshme. E për kënd që ka shembëltyr, Allahu xhallahu ala ka përmend tri kushte që të jetë efikas modeli pejgamberit ose sallallahu për njeri, ka përmend Allahu xhallahu ala tri kushte. Liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa dhakara Allaha katira. Do të përfiton nga modeli i tij. Do të përfiton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të bëhet shembëltyrë e ti Muhamedi alayhi salatu wasalam, në qoftë se ky njeri ka i ka tre kushte. Çfarë janë këto tre kushte? Ai që beson Allahu xhallahu ala, e para. E ka besimin e kristalizuar, e ka besimin e pastër në Allahu xhallahu ala. Ky njeri ka shembull pejgamberin sallallahu alajhi wasalam. Gjasë nuk mund të paramendohet njeri me besimin Allahu xhallahu ala e mos me kon shembull i tij kush Muhamedi sallallahu alajhi wasalam. Dhe gjithashtu do el-yawm el-akhira, edhe beson ditën e gjykimit. Ai që beson se kom i dhënë Allahut për para, kom i dhënë llogari për punët e veta, ky njeri mundohet që gjitha punët me qenë në frymën si kurse ka qenë Muhammedi s.a.s. Nga se ky njeri e din se Allahu xhalla xhelalu të gjitha rrugët i kam shelë. Gjdo rrugë që njerët nisen me shku të ka Allahu xhalla xhelalu më shelë është. Këti kam bjullë Allahu xhalla xhelalu. Veç një rrugë Allah e kalon qelë. Rruga që ka esën të Muhammedi s.a.s. A në gjdo kur që bon eksperimente, çdo kush që ndjek rrugë tjera, përvoja, ideologji, filozofi, çka do qofshin tjera, nëse nuk ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai herdo kurdo, në hapat e para, apo në hapat e mesme, apo në fund, kudo qoftë,
ai do të gjenë derën të mbyllur. Dhe të shërë se tërë mundin i ka qenë lodhje, angazhim i pafritshëm, i vetëmi që shpresan se mundi ti do të paguat dhe do të shpërblehet është ai cili ka ecë hapave të Muhamedit alayhi salatu wasallam. Dhe se kështu Allahu po thot, kush beson Allahun, wal yawmil akhir, edhe ai që beson ditën e gjykimit, që kemi dorë Allah përpara. Dhe e treta, wa dhakara Allah kathira, edhe përmend Allahun shumë. Subhanallah, ata që përmendin Allahun shpesh dhe shumë, ata pa tjetër kanë pasur shembull pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Gjasë këtë dhikr, këtë përmendje të Allahut azza wa jall, pika kanë marrë për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Andaj vetëm ruar, në çopsë Allahu xhalla xhelalihu, na jemi të bindur se kena me dalë për Allahu xhalla hu ala, po. A jemi të bindur se kena me dhënë llogari para Zotit për punën tona? Po, qëse kjo është pjesë e besimit tonë, nuk gjëra Muhamedit. Në çopsë Allahu xhalla hu ala të pyet, pse agjëreshë? Pse më neshe vetën verës? Pse? Pse së në kështë bukë? Pse u e qëta ishe? Pse? Qa i thushti? I thushti Arab, pejgamberi që ne e ka dërgu që në mseke, në regull. Apo e ka lehoj për jujnë, bënë. Ajtë ka mësu, bënë. Mundoj qdo vepër që e bënë këtë botë. Apo, që se Allah o të pyjtë, pse? Mundoj të i thu, që shtu më kam su Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Ndë aje është modeli jonë, aje është mosra jonë. Ashab të pejgamberi sallallahu alaihi sallam lëndëruar, e kam përcil edhe në detalet më të im të atjetës. Përse kjo është kërkesën dë mëzdëshme e dëshuris tonë dhe i Muhammedi sallallahu alaihi sallam. E kanë respektu në maksimum. Sa që është që ditë e Abu Sufjani kër ka ardhë Medine, me bo një falim marveshi për ndihmë me pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Kur ka shku në Medina, është qudit qëfar dashnija ashab ndaj Muhammedi s.a.s. është befasu, qështë e ka ndasht Muhammedin a.s. Sa të kumpa qdo gjëne, kam shetite, kam hytë mbretet, kryetaret, princet, lëllë e ministri, kam i gjithë kun. Po së kumpa në kështu, së kumpa në njerët me e dasht dikan, si kurse ashab të Muhammedit s.a.s. Muhammedin a.s. Së kumpa kështu, kurra për. Ashtë normalisht ja u ka qelë sytë, i ka uzu, i ka afru të ka lagja lehu ala. E qështë mësë me dashtë? Qështë mësë me njekë? Ska mujt sytë me ingitë u këshyrë në të subhanallah. Nuk ka mujt më ngopë së shikuarin te. Nuk ka mujt më ngopë së ndëgjuar e fjallë ti. Absolutisht. Nga se kam kuptu se kjo është modelit. E në qofë se dëna me marë Muhammedin zënë model, muajnë Ramazan. Qëfar ka bërë e muajnë Ramazan? Ka shumë gjëra që mund të përmenë në këtë drejtim. Nëse na tash bëjmë material me pa çu çdo këtë gara. Na pedim çka duhet në garë, e morën vesh me rujt kohën, duhet një zemër e posaçme, po këtu në teori. Po dhe na praktikisht me pa çu sillet njëri në garë. E më mirë se që e sillën pejgamberin se ambull kanë këna me sill. S'kem të rrok. Çfarë bën te pejgamberi sa sonë në Ramazan? Unë duam të përmend dy gjëra që i bënd të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në muaj Ramazan. Muhammedi alaihi sallatu wasallam në muaj Ramazan dhe ndëruar kishte një takim të posaçi me Gjibrilin. Gjatë tër vitit takoj me Gjibril alaihi sallam. Po në Ramazan kishte një takim të posaçi. Qëfar bënd të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në Ramazan me Gjibrilin? Që ndëgjoni qëfar bënd të? Thët Ibni Abbas radiallahu ta'ala anhu. Muhammedi sallallahu sallam e mësën të sbashku me Gjibrilin Kur'anin. Ndërso në vitin që ka vdekë pejgamberi sallam, këtë mësim të Kur'an e kam bët dy herë gjatë mujtë Ramazan. Do të të kërka arë Gjibrilit në Ramazan, është ullë para pejgamberi sallam. Edhe i ka thonë, hajtë lezu dhe ajetët, ja ka lezu pejgamberi sallam dhe ajetët. Konë pritë pak, ta shumë tikë në gjithë të tjera. E që ke kuftu të peksaj? Pejgamberi ka tregu që është dobët. Që të ka zënë që ka konë kuptua. Bashkarisht e ka marrë një ajet dhe zbashkë e kanë trajtu. Që që a thotë Allah që leonë këtë ajet? A përshë, që të ki kuptu ti? Që të kanë dikute të kja për? Për anë, pejgamberi së me Gjibrilin. Për andaj, nga ndikimi i kësaj, nëse pejgamberi së me është njëri. Për andaj, pejgamberi së me nga ndikimi i shtjellimit të ajeteve Kur'anit Ramazan, i është shtuar ibadeti. Nëse nëmë është një njëri për shambull, paramendoja ti
me marrë me një shok toni, vla musliman, një vetë, dy vetë, tre vetë, së më nësi sa vetë buni, apo? Edhe merë një përshambull një surët Kur'anit. Përshambull, me marrë surën Ar-Rahman, kaptinin që e bartë emrin e Allahot Azogjel, Ar-Rahman. Me marrë edhe me lezu që farësit Allahot Gjellewala për gjenetin në surën Ar-Rahman. Qështë ka përshu Allahot Gjellewala gjenetin? Edhe thush, apënin, hajtë lezëm ati të ngujpiti që të pëngohet, se vetës për manin vesh mira, ta kënën e ty, qështë për Zotë Gjellewala? Që që farë lumej, që farë bukurish, a nuk shtuot ambicja, nuk shtuot vullneti, po vëllar. Përndaj, pejgamberi sa sërë e kishtë takimet posaqme me Gjibrilin në mësimin e ajeteve të Kur'anit. Në atë vjetë që ka vdek pejgamberi sa sërë, dy herë i ka shku Kur'anit komplet me Gjibrilin, dy herë. Komplet, apo, tu rezu ajete, tu shtjellu, tu komentu, dy herë. Kete ka buhat me dyre Kur'anin, po jo me lezim. Po me lezim e meditim e komentim e kështu më ratë. Kure ka buhat dyre hat me Kur'anin Ramazan, ka shku të këqika ati Fatime, radiallahu anha. Ka shku të pegamin të Fatime, edhe i ka thonë vesh. Si vjet Gjibrili, dyre ma lezoj Kur'anin. Kjo është shaj se babës tënë i ka ardha fati vdekje, sa thënë. Se e ka di se Allah Gjallahu Ala, ja ka rrit i badetin para se me dek, që pejgamberi sa ma shumë marrë për i këtë ujtë atë. Andaj, njerëzit për para, kër e ka ndi se e nduke shku në moshën e vjetër, gjdo vjetë që e më plak, i nështu i badetin, i nështu adhurimin, nga se mëru sa shumë me marrë, sa ma tepër me marrë, nga se jenë të dalë, jenë të shku, është si kur që i ka thënë, njerit prej njerët dishëm, djetar, adhruës të Allahot Azhjel, i ka thonë vajzë e saj, këse ka qenë në moment të vdekës, në fund tjetës i ka qenë, edhe i ka thonë, shumë i ka thonë, i badetit për parësia, për adhurim, për menet Allahot Azhjel, i stikfar, Kur'an, i ka thonë, bia tjo bop, kreditet ka shku qështë, që a pjerë të shka të dhërë në fund, të është bële pak, për shas e ke kry, thëtë bia jeme, e ke pa, kuajt në gara kur janë, apo? Kur i japa i masrumti, kur është të funi ma shumë i mshonë, bam, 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 gaj ma qpejt, apo? Se mi mshonë fillim me lodhë kalin shumë, në gjithu dhe bjenë. Ama kur din që ka funi, i mshonë, edhe pse lodhët ma shumë kalin, s'pa ku le t'hini pari, në caka tjetën. Ante dhe babajt është ka shkon ka caku i garës, apo? Do mi japë ma fort me jeti mrena, apo? Prandaj, kështu ka qenë pejgamberi sa sëllem, apo? Me Kur'anin, e ka mësu, e ka studiu. Na nuk po them që na tash me marr arabisht Kur'anin se duke marrën vesh. Nuk po them që me marr me komentu jo, por po them që mundohemi për shembull gjatë ditës me lexuar disa ajete, spaku në gjuhën shqipe që kuptojmë. Në sure me lexu, dhe me ndarë të familjes me djemtë të shtëpia, pse jo me gruan, pse jo me në gjematli, apo e lexuani ajete Allah. Që që po të Allah, Azogjel? A i me thonë, po, Allah, dhe në kërë, dhe të nabohet muhabet i Ramazanit, muhabet i Kur'anit. Të bune muhabet në Ramazan, muhabetin e Kur'anit. Kështu ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A i, me gjithë dijen që ka pas, me gjithë devëshmërinë që ka pas, sa ka pas nevoj për Kur'an, në muajnë Ramazanit. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kështu ishte e atëm. E ku jemi ne me Kur'anin, në muajnë e Kur'anit. Edhe dyta, si ishte pejgamberi sa në Ramazan? Si ishte Muhammedi s.a.s. në namazin e tijet? Nëse pëjmarëm Kur'anin dhe pëjmarëm namaz, veç të dhja pëjmarëm. Si ishte pejgamberi s.a.s. në namaz në muajnë Ramazan? Muhammedi s.a.s. në një Ramazan, tri net me radh ka dal edhe është falë në gjemi. Posa është lidhë, Allahu Akbar, kanë shpejtua sapën lidhë mës të jetën, edhe va ka falë të ravit natën e partë. Pas taj e ka falë natën e dytë, edhe ka falë natën e tretë, pas taj u mshirë pejgamberi sasanë, nuk u dalë më kur më jo falë të ravit, i ka falë gjithë mund vetë. I ka falë gjithë mund vetë, edhe asapë jo në falë të ravit vetë në përgjami. Dikush atje, dy vetë atje, një atje, jo në falë qkipë. Mirë. Aisha radiallahu anha të regon për një natë veç, një natë si është falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njëriu që Allahu xhallahu ala ka falë këtë gjunohet, njëriu që Allahu xhallahu ala ka garantu gjennet në këtë dunje, si është falë ajë në muajnë Ramazan.
Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, erë një natë pejgamberi sa sallem të shpia dhe më tha, normalisht s'ka qenë të ditë të shpia, tash ka qenë haku i gruz, gruja me netë me ta, me besedu, me kazu, tash se ka pas burin të shpia gjithë ditën. Shko sa ka qenë edukum pejgamberi sa sallem, e ka ditë se tash në kjo kohë është haku i gruz vetë. I ka thonë, o Aisha, e di që ki dëshirë me netë me mua, por a mja pleje sonë të dvetmona me zotin tanë të fali ju të bëj pëtët? Haku i të është. Apo nëse ti mja pleje, unë isha që mu fala. Subhana, qëfar edukate pejgamberi sa sallem. Ka thonë, a mja pleje që unë të fala, së i kushtë haku i të. Ka thonë, Aisha radiallahu anha, oj dërguri Allahut, me të vërtit, nuk ka sen ma dashun për mu se me netë me ty. Mirë, po me dashën se kja është e që ka është për ty e dashën. Andaj, për me e ki izën e më. Aisha është ulmën e qësh edhe për e shikon si për falet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tash para mendoje, vetën tonë të ulën kasull, i ulë këmkryq edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për falet para teja. Si për e shikon edhe për pret tash me dal, muslimanve miliarde, miliarde muslimanve mi o përcil që shtu falë ke pejgamberi ju. Se gruja vetë ka pon shpit shu falë. Tash e po del për në kalzon që shtu e po është ka falet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Fillaj në reqatën e parë të falet dhe këndon të Kur'an, e këndon të Kur'an dhe vazhdimisht i rjedh një lotët nga faqet e tij, qante nga fjallë Allah të Azogjele. Thot, qëndroj gjatë në këmbë, sa që mora përshtype që nuk do të bjenë ruku, pasaj shkojnë ruku, të qëndroj gjatë, e gjatë, e gjatë, e gjatë, sa që mora përshtype që s'ka më ngritë për ruku, sa përshtype. Kështu i fali këtë reqata. Thot, la tes el an husni hinna o tuli hinna. Thot, më zvet, so bukur falej. Subhanallah, so bukur i rinë të Allahot në kom. So bukur i akëndan të Allahot fjallën e ti. So bukur i madhënan të Allahot në gjellë gjelaluhu. So bukur i sënë në ruku. Më zvet për këtë punë, zdime ta përshku, so bukur i bëndë gjitha këto. Edhe më spit so gjatë që ndronë të sallallahu aleyhu sallam. Normalisht, i ka porosit muslimant e tjerë, që kur falin me gjemat, dalon kur falin njëri vetër, se në gjemat ko njështë lodhur, ko njështë pleqë, nuk mund të qëndrujt gjatë shumë, por duhet me marrë një mesatare, asë në butije madhe, por asë gjatë e të pruar, por një tempo e pranuar dhe e kërkuar që është në përputhje me mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të diri sa, e përfundoj namazën. Disa raste ka ardhë të pejgamberi sa stëllë e pështë falë deri pak para në mozë sabat, Ramazan. Deri pak para në mozë sabat. Thot, pastaj është shtri duke e prit Bilalin me e thirë e zonë. Se Bilalin e ka thirë e zonë në parë. Se në kone pejgamberi sa stëllë e thirë dy e zonë. E zonë i parë edhe e zonë i dytë. E zonë i parë ka qenë shenjë se pa afrohet kohë e imë sakut. E zani i dytë ka qenë shaj se hinë i mësaku në dalë e bukë në ushqimi, s'ka mu, murë fundë. Thotë, kërë ka thirë, e zani i Bilalin, i ka thonë, pejgamberi e thonë, o Bilal, am bjenë di shka me shtingoj, sifër, atër Bilal, qëka me që pejgamberi e thonë, që ka në shtëpin e njërit më të dashën të latë, të gjerë. Thotë, i qova urme dhe ujë, që ka pasë për sifër, sallallahu alaihi wasallam. Thotë, i mora të dy hurme edhe ushtri, deri sa thirë e zoni dytë. Pastaj është ngrit dhe ka dorë me falë namazën e sabahut në xhami me ashabët e tij. Pejgamberi sa sallam kështu e kalon të Ramazanin, në adhurim, në përmendje, në qëndrim të gjatë në këmbë, lexim të Kur'anit, mësim të Kur'anit dhe vrejhje i qartas ndikimi i këtij adhurimi, ndikimi i namazit, ndikimi i Kur'anit, vrejhje i qartas në sjelljet, veprimet e pejgamberit sa sallam, edhe pse edhe ai para Ramazanit ishte në shkallën më të lartë të adhurimit, në shkallën më të lartë të moralit, megjithatë në Ramazan dallohej ndikimi i Kur'anit e ndikimi i ibadetit. Unë dua për fund t'ju them këtë dhe të ndëruar. Sot një javë na qenë si kurata. Apo edhe u përmbyll një javë. Kjo java e parë, kjo është pak ma disë njërës të mësuat. Tash me jemësu ma gjërim, flëturën në mujë Ramazan. Kanë me të është vërtit 3 javë. Dhe këtu 3 javë dhe tjenë më të shkurta se java e parë. Edhe këtë e dini gjithë që keni përvu a gjërimit. Në këtë javë të parë që shkoj,
A ke vrejt të ti? A ke vrejt të ti ndikim theksum të agjërimit e të ibadetit? Je të i falë të ravit? Ta shi të falë diqka që se falë për Ramazanit bërë qështatë? A je të e vrejt ndikimin e Kurant të këti në dorlirësin tonë? Sa i e kundë është a bujar, je kundë dorlirë për Ramazan, pa e për vrejt që të Ramazan ma, edhe ma pak së përbimet. Se që të dhim ke për Ramazan? A për vrejt ka pak ndikim? A për vrejt të shagjërushëm kërje se fjala e Allah Gjellewala po len gjurë ma shumë të ti. Kur për përmenda Allah Gjellewala po ndijesh ma mirë. A për vrejt të ndikim? A ke fillu mi për tuk të ndryshime? Si kur që njëri ku shkën të mjeku, edhe mjeku i abë dhe i lachet. Dhe të lemrohë mas njave, Allah të shkëm që abonë. Mas njëri ku shkën, a po vrejnë diqka Allah që përdovënë, a dhe që të mjeku? A po vrejnë? Dhe të po shuqyrë, ku mi të buba mirë. E, vazhda pra, vazhda me që terapi. Si të të gjë Allah sen, s'pë bërë e shaj, dhe të vetë nërru terapi, pra, se të së banë. Andaj, mas njave e lemrohë të mjeku. A po që një avë ditë, jetë marë i lachet Ramazanit. Për me ta pasru zemrën, me ta pasru gjuhën, apo vërejnë ndryshime vëllot. Apo vërejnë që ke fillu e lëhamna u bët tjetër. Ma me qef, ma tepër po e pretën namazin, agjerimin, Kur'anin, dhikrin, ma afrë Allah o tje, ma shumë po e ndin ahiretin që kime shku atje. A kanë fillu këtë ndryshime të ti? Duhet me gjithësësi është dashme, se një avë ditë, a din që ka të mund një avë ditë Ramazan, ndaj duhet të në që ta marim këtë model të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Si është falaj, si ka agjëruaj, si ka qenë bëmirë saj. Edhe të mundohemi njërë individuale, por edhe kolektive, dhe bashkëpunojmë me zvete, shoku me shokun, miku me mikun, burri me grun, familja me zvete, miqtë me zvete, dhe bashkëpunojmë që të rritim kualitetin e agjërimit tonë, të rritim ndikimin e Ramazanit në vetën tonë, që gjdo javë, ti themi mjekut, alhamdulillah, bajegë më mirë e më ka bonë atëm. Bajegë më mirë përshkoj se recepti është në regullë atëm. Mirë është. Recepti që ne e ka dhënë pejgamberi sëm, s'ka qara pa konë mirë atëm. Mirë po, e pse në ka një spina mirë, dhe se sinë ati ka dhënë mjekut të manë atëm. E ke po dikur si pinë hapa të dola mjek ki pinë, po sen, s'ka asi ka pi. Po që është më rëshdosh me ndiku se këto hapa s'ka qara pa talon shaj. Apo, po, e pse s'ka? Pa si ka pi që është duhet, e mjeku së në njekë dhe rajë, a pipena së vinë që është duhet. A e të ka ka duhet meri o no? Andaj, në qofë se spëndinë mirë, diqka si jetu i pime regullë, fa. Dikon jetu i ka përsy në i ko për kësen dikon. Qërë më se këtë, se kjo i lashë duhet me ndikut e ti, duhet me përmirësu, fa. Pra ndaj, qëjale në fundi që duha, të a themë, mos të haroni dhe ndërruar. Në kodrë të krekës o që e kam përmenë në njësë rrasë të tjera, po du t'ju përkujtoj përsëri me këta. Gjdo periud dhe jetës njëriut, gjdo ngjarje njëri njëriut, apo, e ka ka një tregim, e ka ka një tregim, për shembull, të pa kur e shku sefte në shkollë, dita e parë shkollë, klasa e parë, e ka një tregim, edhe ja, kujtohet kërë patashkum, kujtohet kërë mi sefte në fakultet, ato senet e kanë të rëgimin e vetë, e kanë kanë një gjarë, e kanë dohet një ndryshim njëtën tone. Edhe kërë je martu, nëse je martu, edhe kësë kërë të ka falë Allah u fmi, ose kërë hi shpetri, ose këto i kanë pretimet e vetë, e kanë një të rëgim të caktum, që shke ndryshu, me hyrjen në këto ngjarje. Nuk e aj që e kumë parasemike ngjarje, kanë ndru diçka të tjepë. Jepja besin e Allah të zogjel. Se kjo Ramazan për ty njëtën tone ka mu majt men me një ngjarje shumë të modhe që i ka ndodhë ato. Apo, shënej në historinë e jetës tënde këtë Ramazan, le të mbetit kjo Ramazan i paharru shumë për ty. Apo, në ndryshimin e madhë që e ke përjetu në këtë muaj, gjithë rrafsh atëm. Edhe, nështë edhe maso vjetën që Allah t'ja pimër, t'i thush të tjerve, një përve tu, ose tjerë thush, e moj men si sot, Ramazan në vitit 2013, kërë e patalon këtë farë punë apër, kërë e patalon këtë farë të keqe, kërë e patafilu këtë punë mirë me bua apër, si sot e moj men, kërë se harre apër, bënë një punë që të Ramazan që kërë se harre apër, e mon men sa t'je gjallë për punëve të mirë apër, që e shënan në historinë e jetës tonë apër, duke ju referu kujna, jetës e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe qka qka i ka bo, e s'kim të bu qështë duhet, e mojnë men, si sot, kërë pa të bu, atë që e bënd të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andë Allah në madhërës se, kërë Ramazan,
të jetë me të vërtet i shënuar në historinë e jetës tonë, i shënuar në fletorën e veprave tona si një nga Ramazanet më të mira, më të frëshme që i kemi pretuar ndo një herë. Qëtë kërë Ramazan me të vërtet, një ngjarje e madhe historike në jetën tonë, se këtë Ramazan kena filluar me dashur Allahun më ndryshe se më herët. Kena filluar me adhuru Allahun xhallahu ala më ndryshe se më herët. Mundësia është, rruga është, modeli është, shembulli është, mjetet janë, gjitha janë. Veç edhe një kamet mu plecu, ti apo dan. Veç atë që kaq. Kaj tira tjenë. Veç që fëse ti dan, s'ka qara po u plecu mozaiku i kësaj rruga. Allah në dhashtë mira në këtë botë në botën tjetër. Allah në bëftë pasuës të denë të Muhammedi sallallahu alai sallam në gjitha porët dhe aspekti jetës tonë. Allahu i shpër vërmen dhirin takim në arshëm wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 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 wa sallam